Krisa e mungesës së fuqisë punëtore ka prekur baret dhe restorantet. Aldo prej vitesh merret me menaxhimin e këtyre aktiviteteve, por kohët e fundit, për të gjej kamarierë, banakier apo dhe sanitar, është kthyer në sfidë. Duke ardhë dhe duke rënë kërkesa për të punuar për kamarierë, banakier dhe për pozicionet e tilla të punës. Kemi vende vakante dhe aktualisht kërkesat janë shumë të ulta. Aktualisht në sektorin e bareve dhe restoranteve, e janë rreth 15.000 vende të lira pune. Sipëmarrësit thonë se shkaku kryesor është largimi i popullatës në emigracion, por dhe rritja e çmimeve. Kërkojnë rroga goxha të larta për të punuar dhe nuk kanë aftësinë e duhur për atë pak që ata kërkojnë. Të vinë, punojnë 2-3 ditë dhe shkojnë po largohemi. Marr një mesazh se thonë nuk kemi më nesër në punë. Nga ana tjetër janë shtuar kërkesat për të kryer kurse në fushën e bareve dhe restoranteve. Termi kamarierë me shkollë po merr formë. Në 2015 që pretendonim të nxjerrim kamarier të trajnuar, pagat kanë qenë 30.000 lekë të reja. Tani kamarier pa 50.000 lekë nuk është se gjen kollaj. Por duhet kuptojnë që edhe kamarierët vet ka shumë diapazon për të rritur brenda industrisë. Ti sot e keni një kamarier, nëse bëhet më njëherë menaxher sepse tregu përfit. Ti je kamarier, nuk është thjesht dikush që është i sjellshëm, mban tabakan mirë apo mban pjata të mirë. Ai do të di me detaje pjatat, salcat, mënyrën e gatimit, nga vin, pijet apo verat apo pra, ai do të ketë shumë dije. Nergis Kapja është një nga ata të rinj që të ardhmë në sa e shën në fushën e bareve dhe restoranteve. Dhe ka vendosur të marrë një specializim më shumë në këtë sektor. E kam nisur eksperiencën në fushën e hotelierit turizmit si bartender, nga që e kisha shumë pasion. Bartender dhe kamarier nuk kanë qenë profesione të vlerësuara në Shqipëri, por me kohën janë rritur dhe unë nga një punojse e thjesht bari që kam qenë, po arrit të profesionalizohem dhe të ngrihem në detyrë. Atëherë, në fillimet e mia ka qenë shumë e vështirë, pasi në Shqipëri nuk ka qenë akoma kultura për të vlerësuar një bartender apo një kamarier. Shoqata e bareve dhe restoranteve ka thënë se nga muaji mars do të ketë një rritje të çmimeve, për shkak të kostove të larta nga rritja e pagave dhe shtrenjtimi i çmimeve të importit të kafes apo çajrave. Sipas Instat në Shqipëri, janë rreth 17.000 bare dhe restorante, dhe në këtë sektor punojnë gati 100.000 njerëz.